Universiteti Vitrina, një kampus me më shumë se 25.000 metra katror hapsir, ambient i gjelbërt, me një staf akademik të mirë njohur dhe të përzjedhur, mbi 5.000 student që studiojnë në fakultetet e shkencave politike, mjekësisë dhe infermiris, arkitekturës, inxhinieris, shkencave të edukimit, ekonomisë, drejtësisë. Masterat shkencor dhe profesional, praktika mësimore në shumë vende të Europës dhe bashkëpunime me universitete nga gjithë bota. Sot diplomojnë brezin e parë të studentëve të Universitetit Vitrina. Universiteti Vitrina, tregoje veten. Sepse dinë edhe trajnohen përgjithsisht që të mos ndikojnë në pyetje gjatë intervistimit, gjatë anketimit, pra. Dhe pastaj mblidhen të dhënat, një herë të mbledhura të dhënat. Pra, për një punim doktorate duhen minimalisht 1000 pyetësorë të përgatitur. Sepse është një nivel i madh, një shkallë madh. Për një mikrotezë masteri duhen të paktën 400. Pra, kuptoni se sa shumë duhen. Për shkak se vetëm kështu mund të arrijmë të nxjerrim përfundime të sakta për të bërë një përgjithësim të perceptimeve të individëve. Kjo është ajo që na intereson neve, si perceptojnë gjërat individët, shkaqet, pasojat, faktorët, të gjitha çfarë ndikon, si ndikon. Kjo na intereson neve. Dëshirojmë që ky punim të jetë i dobishëm dhe të çojmë propozime konkrete, por kemi ndjenjë se po çorientohemi, por ende nuk e kemi nisur këtë punë. Pra, në momentin që duhet të bëni një punim dhe gjendeni përpara zgjidhjes së temës dhe tema ju nxjerr 100 variante, atëherë çfarë do bëjmë? Me praktikitet, ulemi një format A3-sh dhe nisim të skicojmë një temë kryesore dhe fillojmë nxjerrjen në tema. Aty ku ju në tema ju duket më interesante, aty ku mendoni që është problemi më i madh, ku që do më shumë, sepse vetëm duke hedhur në letër arrim që të përfitim idenë. Asnjëherë mos mendoni se do vini kështu dhe do ju vini idetë vetë. Jo, ideja vjen kur ju filloni dhe aplikoni. Ideja nuk vjen të ndonjë ulur. Ideja vjen kur ti futesh dhe lexon literaturë, kur shqyrton literaturë, kur fillon të kuptosh çfarë kanë thënë ata përpara. Ku ka çeduar më përpara? A çedon ende atje diskutimi? A është ende ai problematika? A është akoma ajo problematika? Nëse jo, atëherë ka patjetër diçka të re. Ka një fenomen të ri të ndodhur në vitet që kanë vijuar mbas studimeve dhe ka ndodhur një situatë e re. Dhe kjo situatë e re ka sjell një problematikë të re. Kjo është ajo që na intereson neve për studim. Pasi e marrim dhe shqyrtojmë literaturën në fund të metodologjisë, hartuam pyetësorin. Pyetësori është, kemi disa lloje pyetësorësh, por ju këto do t'i specifikoni më shumë në lëndën e metodave të kërkimit, sepse është diçka pak më specifike, por për të ngelur tek e përgjithshmja, pyetësorët kemi të strukturuar, gjysmë të strukturuar, kemi anketimin dhe bëhet më pas përpunimi statistikor. Sociologu është e mira ta njohë programin, të njohë programet e kompjuterike, programet të cilat bëjnë përpunimin e të dhënave. Përkatësisht përdoret një program që quhet STSS, është program statistikor, e mira është ta bëjë një statistician, sepse një sociolog është hartues i pyetësorit, por jo përpunuesi të dhënave. Pra, si thot Beveri, thot që një shoqëri demokratike ka nevojë për profesionist, pra secili bëj atë pjesën që duhet ta që di ta bëj më mirë. Por kjo nuk do të thotë që ju nuk duhet ta njihni programin, e mira është ju ta njihni këtë program. Do t'ju ndihmoj jashtë mase për përpunimin e të dhënave. Jo vetëm që në nivele bachelor apo edhe master mund ta bëni vetë përpunimin e të dhënave, ndoshta me një ndihmë shumë të vogël, por përgjithsisht duhet të kuptuar logjikën e frekuencave apo të cross tabulimeve. Frekuencat janë frekuencat kanë të bëjnë me pjesën kur ne themi për shumë, kaq përqind e femrave janë përgjigjur po, kaq përqind e meshkujve janë përgjigjur jo. Ose për shumë për se cilin variabël, variabla janë alternativa, to e një pyetësori, për se cilin variabël do ketë një frekuencë të veçantë që bëhet pasaj diferencimi. Dhe në momentin që ne mendojmë se dy pyetje janë specifike, që mund të japin ne një përgjigje, atëherë çfarë bëjmë? Cross tabular, të dyja.
i kryqëzojmë pra këto dy pyetje. Dhe aty pastaj shikojmë diferencat. Mund të ketë diferenca gjinore, mund të ketë diferenca arsimimi, mund të ketë diferenca kulturore e tjera, fetare. Të nivelit të të ardhurave, parë pastaj nga mënyra se si ju doni të operoni pra. Çfarë doni të nxjerrni ju? Çfarë ju intereson ju në studimin tuaj? Qërso kam për hipotezat, ja i ndjedhë formë e njohur avancimit me shpejtësi për para. Lojtari Bridge të edhi mirë se është një qërso, se që është një qërso kap. Në fund të luaj në fillim ansin e ti dhe të siguroj kështu për parësit, lojtari 3 përpiqet të bëj pikë me damën e ti, duke shpresuar që lojtari 4 të mos të blokojë mbretin. Pra që të më ka një strategji do të thotë, gjithë që do të bëjmë. Sepse sa më e qartë jetë struktura që do të ndjekim gjatë metodologjisë të kërkimit, atëherë aq më mirë dhe aq më e saktë del puna. Aq më shumë përgjigje të sakta marrim dhe i përgjigjen atyre pyetjeve që ne kemi ngritur në fillim, ku ngritëm hipoteza. Ndërtimi. Kjo shkëputje mund të kryhet vetëm duke u referuar një sistemi konceptual të organizuar, të aftë të përshprehur logjikën që kërkuesi supozon se është në bazë të fenomenit. Pra, ne gjithmonë ngremi një hipotezë, ngremi një paragjykim. Supozimi është paragjykim, është e vetë një herë ku sociologut i intereson dhe i lejohet të paragjykojë. Pra, ne ngremi një lidhje shkak pasoj në mundjen tonë, në formën pasaj që të aplikojmë këtë gjatë studimit në teren. Në sajtë të kësaj teorie, ai mund të ndërtojë propozime shpjeguese të fenomenit në studim dhe mund të parashikojë një plan ndërtimi për të instaluar operacionet që janë për të kryer dhe pasojat që logjikisht priten në fund të vëzhgimit. Pra gjithmonë shkakun dhe pasojën, siç u thash pra. Është e rëndësishme që të kesh një lidhje dhe shumë e rëndësishme që aty ku ju do të mbizni të dhënat të dalë të lidhje. Nëse nuk del kështu dhe ju bie poshtë hipoteza, okej, s'ka asnjë problem. Jo domosdoshmërisht hipoteza duhet të vërtetohet, ajo më bjerë në poshtë. Por në momentin që ngrini një problematik, duhet jeni shumë kujdesshme për të parë të gjitha faktorët në teren, cilat mund të jenë shkaqe për shkak. Pastaj verifikoni ose bie poshtë teoria juaj. Dhe nëse nuk është ajo teori, nëse nuk vërtetohet hipoteza juaj, e sigurt që aty ka një problematik tjetër, që ndoshta ju nuk e kishit ngritur si hipotezë, por që është fenomen kryesor, më falni, është faktor kryesor për fenomenin që ka ndodhur, si ju do të ta studioni. Pak të ndërtim teorik nuk mund të ketë eksperimentim të vlefshëm, nuk mund të ketë në shkencat shoqërore konstatim të frytshëm pa ndërtimin një kuadri teorik referencë. Atëherë, ne bëmë një punë shumë të mirë me ekspozitën që do ta prezantojmë më vonë. A janë këto të gjitha referenca bibliografike? A janë të gjitha citime të marra nga studimet më parshme të autorëve? Pra nga librat që kemi lexuar. Pse është shumë interesante literatura? Përveç faktit që ju drejton juve që të mos bëni një gjë që e kanë bërë ata më parë. Në nxjerrë përfundimet sakta. Të ndihmon ty të nxjerrësh përfundimet sakta, një. Ka fakte të vërteta, po. Është drejtare që ty të lejon të shikosh çfarë po ndodh. Sepse duke parë se çfarë ka ndodhur më parë, atëherë ju arrini të shikoni që prit një sekondë, se mund të jetë ky fenomen. Po? Provës së faktove nuk i nështrohet çfarë do propozimi. Propozimet shpjeguese duhet të jenë produkti një pune racionale të bazuar mbi logjikën dhe mbi një sistem konceptual të formuar në mënyrë të vlefshme. Pra gjithmonë duhet të ketë një lidhje logjike brenda literaturës tuaj. Asnjëherë nuk duhet të ndryshoj konteksti. Në momentin që ju lexoni një literaturë, si studiues të ardhshëm, ju duhet ta lexoni atë me një sy kritik. Nuk mund të lexosh literaturë si roman, sepse literatura që përdoret për studim duhet marrë parasysh të gjitha fenomenet që mund të kenë ndodhur aso kohë. Çfarë ka ndodhur pra që ky autor e ka shkruar për këtë temë? E ka propiluar një formë të tillë ose ka nxjerrë këto konkluzione? Duhen parë të gjitha pra, çfarë ka ndodhur atje?
çfarë kontekste shfrasim, sociale, ekonomike, politike, ku ka qenë problematika e asaj kohe. Ndërkohë që ne sot nuk e pratëm ndryshima dhe flasim për një shoqëri tjetër. Për shembull, nëse do marrim Foucault, Foucault ka një teori shumë interesante të burgut, të burgosjes, para i thetë për shoqërinë franceze. Dhe është shumë vështirë që ta marrim ato për shoqërinë shqiptare sot, pse se kulturalisht janë shumë të ndryshme. Shoqëria franceze vjen nga një shoqëri, nga një kulturë mbretërore, e pallatave mbretërore. Ndërkohë që ne kemi një kulturë tjetër. Kuptoni diferencën? Okay. Konstatimi. Një propozim ka të drejtën e statusit shkencor vetëm në masën ku ai mund verifikohet nga informata mbi realitetin konkret. Kjo vënje në provë fakteve është quajtur konstatim ose eksperimentim. Ajo nuk kupton një akt të tretë të përçapjes. Si konstatojmë? Si e bëjmë të mundshëm që njerëzit të na besojnë që ky konstatimi jo nuk është thjesht një vëzhgim që ne kemi dalë atje për jashtë rrugës dhe kemi hedhur një pamje kështu. Jo, por që kemi studiuar për këtë. Faktet dhe argumenta, faktet cile janë të bazuara, faktet bazohen, pra në momentin që ti nxjerr të dhëna statistikore mbi ta zëm numrin e studentëve në Republikën e Shqipërisë, pra nëse nuk e folim për arsimin e lartë, atyre të duhet pa tjetër të citosh në fund të statistikave edhe numrin e faqes dhe studimin ku e keni parë, apo linkun zyrtar, se ne gjithmonë marrim linkë zyrtare, në momentin që përdorim sitografi. Asnjëherë çfarë janë me .com, sepse këto janë pastaj nuk ke preqetuar, ma aty mund të postoj kushdo. Pra kur marrim burime, sitografi ke marrim burime zyrtare. Pra ne gjithmonë duhet ta citojmë burimin. Pse ky problemi është problem? Është problem sepse ka 1, 2, 3 faktorë të cilët tregojnë që kjo analizë është për të kryer. Sepse ka 1, 2, 3 faktorë të cilët janë parë edhe nga burime zyrtare që janë problem.